Tjetri ka bo mëkate, thot ku mbo mëkate tash, po vjen marrë mi u lutë Zotit, sa ajo shumë i madhë, edhe tash unë e Zot më falë, ku mbo gjënohe, a i më thot, mund me më thonë mu, aha, ti po bëjsh gjënohe dhe tash po lypish me të falë, jebe kjo për shejtanit, po normal, kur të bëjt gjënohe lutëm Zotit me më falë, kjo një prej formave kur Allah i të falë. Allahu Gjaleshanu ka thonë në Koran, o ju rëbë të mi të cilët e kini të pru me mëkate, la të kënëtu min rahmetillah, mëse këput në mytin për Zotit, inna Allah e gëfiru dhunube gjemija, se Zotit i falë kretë mëkatet. Kjo për bjen, që edhe nëse i ke bon kretë mëkatet matë mëdhaja në botë që eksistojnë, mas kufri po se po dhe tjerat, kur pendosh Allah t'i pranon, për të të mëse hop për mytin prej meje. Pse ti përthush marë unë tash mi u lutë Zotit? Pse marë? Njetën për mirësaj për i zatë Zotit, edhe u kry.